në një gatë e cila shpresojmë të përmbyllet në të mirën e komunës së Gjakovës, në të mirën dhe interesin e zhvillimit të komunës dhe qytetarëve të saj. Që jemi siguruar që vota e juaj me 3 nëntor të jetë e mbrojtur. Ju them me përgjithësi të votës. Me 3 nëntor, fituesi që ju do ta përcaktoni, do të jetë fituesi ose fituesja që do ta udhëheqë komunën e Gjakovës. Si të duan, ose me të mirë ose me të keq, jemi gati. Por Gjakova do ta ketë ndryshimin pas datës 3 nëntor. Ju e ndjeni çdo ditë që komuna Gjakovës nuk ka pas zhvillim, po ka pas degradim. Gjithashtu e dini se shërbimet komunale janë shkrejtuar, se komuna manipulon me normat e tatimit në pronë, se kjo komun nuk ofron siguri asë për ekonomi familjare e asë për qytetarë të saj, e mbi gjitha e dini se e keni një struktur komunale për cilën për të takuar nuk ka shansë, ndërsa kove të fundit asë kjetra dhe juaja në të kipranë. Kësaj strukture duhet të fyë punësat vrapë, unë ju garantoj se garoj për një qeverisje të depolitizuar, ku ju do të ndjeni të lirë. Në tërë Evropën e zhvilluar, gjitha zonat kufitare janë zonat të zhvilluar, për ashtu e se përfitojnë nga dy shtete. Përfitojnë nga shteti ku gjinde, po edhe me shteti me të cilin kufizohen. Pse Gjakova të mbetet zoqove? Me gjithë të potencial, me gjithë të pasuri, me Shqipëri në anë tjetër kufi, për shkak të neglizhencës. Gjakova ka potencial në bujësi, për shkak ka ndodhë me tokën bujësore, ka degraduar si mos më keq, për ashtuje se janë nduar 100 dur, 100 po atleta të tokës, për shkak se dëshirojnë të asotojnë atë tokë dhe dëbojnë për interesa veta që asë të nuk e pasurojnë përveç dhe të rejnë direkë në tokë. Pra ndaj, unë besoj të qishëm, që në programin tonë të qarë, për depolitizim të administratës, për depolitizim të sportit, gjithashtu në një vend në cili ka pasur mbi 50 klube, që ka pasur zhvillim, e cili ka pasur shpresë, që ka pasur njerëz entuziast, ma shumë se ku do tjetë në Kosovë, sot kemi mbetur me asë një klub në asë një ligave të para Kosovë. Kemi mbetur me një teatër i cili ka qenë dikur, yri që ka shëndri në artën dhe kulturën e Kosovës, me artist që i kanë vënë baza e që kanë ndërtuar skenën, si në Prishtinë, si në Gjakovë, me artist që mbyllë dhe dera. Dinje se inkasimi në komunën Gjakovës për gjitha komunani ka qenë mëj madhi në nivel Kosovës, mëj lartë, atë ku shkojnë njëtër në qytetarë, edhe ato plashtike, për shkak se edhe aty ka do komuna, edhe ato njëtër mundohet t'i merë dhe i shqyrzohë për qëllimet e veta. E dini që shpesher mundohet të gjenja shpetim qeverin qëndrore. Kam qenë dy vite e gjysë më ministre e vekizë e industrisë. E kam pa një komunë hermetikisht të mbyllur. Një komunë e cila është asgjë më tepër se kulminacioni i ignorancës. Këta njerëz janë ignoranta dhe janë arroganta. Për arsye se ne që nuk vinë dhe mundohen vetëm të keshë përdori, por nuk jenë asë një këtë ndihmojnë. Dhe tjeni sigur se ashtu si që fillova se vota juaj është e mbrojtur. Se kësaj rade nuk ka më manipulim dhe nuk ka shtelje të së drejtës tuaj elementare. Ajo është tepër e rëndësishme. Ju gjithashtu duhet të dini se kemi rëzuar regjime dhe diktatura edhe matranda. Këta si janë kërtushin që të tehen vrash prej ka kanarë. Këta janë shumë bëzë një shumë. Që e konsideroj se duhet jeni krenarë për faktin se në për vite dhe në një dekade gjysmë Gjakova ka treguar se nuk është bastion i asnjë partije politike, për është bastion i vlerave, i diturisë, i integritetit dhe i forcës së zhvillimit, dhe kjo do të tregohet me 3 nëntorë. Prandaj dilni, votoni masovikisht me 3 nëntorë. Mos neni gur e drug pa revizur, jo vetëm ju, po edhe të tjerët me ju. Mendit e keni obligim moral, e keni obligim patriotik, qytetar,
keni obligim për gjenerata të reja, që jo vetëm ju, por edhe krejt tjetër e tjush. Merë një obligim që të paktën nga vjetë dhe të tjetë që si janë këtu, të dojni dhe ju t'i inkrajoni për dini të votoni. Kjo është mësë shumë t'i qka mund të bëni, t'i tregoni t'i sistemi se i ka arë fundit dhe t'jerni verdiktin e juj me 3 nëntorë. Kjo është pjesa e cila të të